Zyrtari i lartë demokrati Edi Paloka është i bindur se kryeparlamentari Meta kërcënohet me burg nga alati i tij në krye të qeverisë. Dihet që Meta është i bindur që Rama kërkon ta fusë në burg. Kandarin me syre e kanë vetëm për pazar dhe reforma në drejtësi u ka rrezikuar balancën sipas nën kryetarit të Partisë Demokratike. Për të Rama dhe Meta, veç urrejtjes nuk njohin gjë tjetër për njëri tjetrin. Pazari që nuk ja shtojnë as dashurinë dhe as interesin për njëri tjetrin. Unë jam i bindur që ata mendojnë po njësoj për njëri tjetrin, siç mendonte Meta në kohën që fliste për Ramën dhe Rama kur fliste për Metën me fjalorin që tashmë e dim dhe që përsëritet sa herë i shohin duke u puthur. Dy njerëz që rinë që ndrojnë në një koalicion të kapur me zorë, si dy gremça me njëri tjetrin, dhe që e urrejnë njëri tjetrin, të lidhur me interesa dhe me pazare, por që ndajnë në një pikë që nuk është pak e rëndësishme, që është ajo e reformës në drejtësi. Të mbërthyrë në pazare e shantazh, qeverisjen e kanë lënë në pikjat, thot Paloka, pasi sikur më parë, si që akuzon ai, po vdesi njerëz nga uria dhe i ftohti. Këtu rezervon edhe një kundërvënje me socialistin Bemblushi, që një ditë më parë në parlament, tha se me 4 vrasjet e 21 janari 2011, mori fund revolta popullore kundër qeverive. Protestat, thash, janë vetëm një mënyrë që do të shprehin revoltën e njerëzve, dhe që jam i bindur që ndryshe nga sa mendon Blushi, kjo qeveri do ikë nga protestat. Nuk ka datë për protesta, por ato do të vazhdojnë, ndërkohë që deri në shkull do të përmbyllet platforma qeverisës e Partisë Demokratike për të shkuar në çdo rast në zgjedhje të parakoshme. Jemi gati praktikisht, programi është një pjesë e kësaj përgatitje. Brenda shkurtit do të jemi të gatshëm jo vetëm me programin, por me gjithçka tjetër për të hyrë në zgjedhje. Ai ripohon se Partia Demokratike do të kërkojë koalicion të gjerë opozitar, ku do të thirren edhe të tjera forca politike që nuk i kishin në koalicionin e 21 qershorit, si dhe grupe shoqërore dhe interesi të majta apo të gjathta, që sipas ty janë zhgënjur nga mosmbajtja e premtimeve të qeverisë Rama.